Për mëndjesi shikues të nëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës të hetë këto në radio-televizionin publik të Kosovës. Krye Ministri Albin Kurti ka numëruar masat që ka marë qeveria që a i drejtonë, e të cilat ka ndikuar në progresin ekonomik të vendit në një shkrim në rjetin social Facebook. Kurti ka renditur disa për atyre të cilat ki ka cilësuar sukseset të qeverisjes të ti në ekonomi rritje ekonomike, sepse kjo është vizioni ynë, për kraje për bizneset vendore, sepse kjo është mënyra për të realizuar këta. Për me spakos rinjalljes ekonomike, masës 2.1 subvencionuam 20% të kregjës kre së kredis për bizneset prodhuese e përpunuese. Kjo mas ka për vlerën prej 15 milion eurove, më bështetje direkte që u ka mundësuar 207 bizneseve të investojnë në mbi 87 milion euro në zgjerim të kapaciteteve, ka thëna i, duke shtuar se bizneset janë ndihmuar që të ndërdisim prodimin punësimin e eksportet. Si pas kurtit, në në qeverisin e ti, eksportet janë rritur të rëfisht më shpejtë se në qeverit e kaluara. Prishtina është një gocire e seminarit të asamblesë parlamentare që kam bledhur nbi 100 panelistë nga institucione e organizatat të ndryshme ndërkombëtare. Seminari Rosen dhe me datën të djetë të torë dhe të trajtoj teme në integrimit Euro-Atlantik të Balkanit për një morë. Dje, u dhe heqësit e vendit kërkuan nga të gjitha shtetet e NATO-së në bështetje për antarësimin e Kosovës në Aleancën Viri Atlantike dhe në partneritetin për pache. Ky seminar do të vazhdo edhe sot dhe nesër në Prishtin me panelistë shumë nga nga të ndryshme e organizatat të ndryshme. Në anën tjetër, prezidenti Serb Aleksandr Vucic ka dekleruar dje në Beograd se Franca dhe Gjermania kanë propozuar që Serbia të lejoj Kosovën të antarësot në institucione dhe organizata ndërkombëtare përfshirë o këbën në këmbim të antarësimit të shpejtë të Serbis në bashkimin e Europian. Raporti i korespondentës sonë në Beograd si e detaje. Perëndimi ofron zgjidhje që Kosova të bëhet antare e Kombeve të Bashkuara dhe Serbia të hyjë shpejt në Bashkimin Evropian. Këtë ka bërë të ditur sot presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić gjatë adresimit të tij për qytetarët. Vučić thotë se propozimi nuk kërkon që Serbia ta njohë në mënyrë eksplicite Kosovën, por siç tha ai, të mos protestojë. Kosova. Thelbi i propozimit i cili ende nuk është bërë publik nga Gjermania dhe Franca është që Serbia të lejojë hyrjen e Kosovës në të gjitha institucionet dhe organizata ndërkombëtare, përfshir edhe OKB-n, për të cilin do të merrte shpejt hyrjen në Bashkimin Evropian dhe ndoshta përfitime të konsiderueshme ekonomike. Por për Serbin është e papranueshme që Kosova të jetë antare e OKB-s, tha Vučić. Në momentin ku ne postoj volja Si pas vëqeqit fuqit e mdha, po e bëjnë këtë për shkak të situatës aktuale geopolitike dhe luftës në Ukrajin për të zgjidhur kështu probleme evropiane dhe për tja vjedhur Putinit argumentin e Kosovës. A i shtoj se Kosova po ndërmerë veprime për të hyrë në organizatat të shumë të ndërkomtare dhe se në filim të nëntorit do të filoj procedura e pranimit në kshilin e Evropës. Prandaj, thota i qëndrimi i Sërbis për qështjene Kosovës po bëhet gjithë një e më i komplikuar. Ljetur me sankcionet ndaj Rusis që prej muajsh i kërkohet Sërbis, Buqish tha se Sërbia do të odhqyqet nga interesat e veta dhe se Beogradi do të mbaj këtë qëndrim dëmish kaktuar Serbis nuk është shumë i madhë. Kreu i sindikalistëve të arsimit, Rahman Jashara, ka reaguar ndaj ministrës arsimit Arbjena Gafci një dit pasim mësim të nëzve u dollën pagat. Jashara thot se në Gafci nuk ishte pranë mësim të nëzve asë njëherë, në ndërka që ministrë arsimit Arbjena Gafci, ta për dhe kanë se është keq kur një përfacua si mësim të nëzve bëndë dekarimet të tila, dhe i shtoj se për një arsim cilësor në vend duhet të oponojnë të gjithë së bashku. Të nërërë shikua e si shte kjo të raport e edicion të lajmeve, bashkë me informacionet e reja, do të takohemi në edicionin e orës në antëmi, rupafshimi.